Poate să ne zidem cu o vom lua până în cel. Și qirë familia ka shpëtuar mirë, baktit të gjitha do të i marrë si që për i marrë gjithë. Një merak do të gjithë në gjithë. Në zotë i mreta një gjithë, do të thëmë hapur të ne do të marrë qeve. Do të batë shumë, ha? Se shkune faturën, faturët bëhen, po kun është vendim. Më lirë edhe ne jemi këtu së bashku me kryetarin e parlamentit për të dëshmuar edhe një herë vendosmërinë tonë për të rimë këmbur të gjithë dëmet e shkaktuara. Dhe jemi këtu në këtë pulari e cila u dëmtua, zogjt u mbytën dhe doli jashtë funksionit. Tashmë pularia është rivendosur, zogjt janë brenda baterive, janë 5000 zogj të cilët për një periudhë 35 ditësh do të hyjnë në cikël prodhimi. Ne kemi riinstaluar, rivendosur kapacitetin e plot të kësaj pularie, po ky është vetëm fillimi, ne do vazhdojmë natyrisht me plotësimin edhe të gjitha humbjeve dhe dëmeve që ka psuar kjo zonë, edhe me shpërndarjen e baktive timta, dhënve, edhe me raca të përmirësuara, edhe më të mira nga ato që u dëmtuan nga përmbytja. Njëkohësisht jemi të vendosur për të avancuar edhe me përmirësimin e infrastrukturës së serave të dëmtuara në mënyrë që të kapim sa më parë ciklin e prodhimit. Pavarësisht nga përmbytja, objektivat tona të zhvillimit të bujqësisë mbeten pandryshuara. Ne do të na kërkohet të impregnohemi me sforco më të mëdha në mënyrë që të rikapim ciklin e prodhimit, por unë jam i bindur që me bashkëpunimin me fermerët, me popullin pundashës të kësaj zone, edhe me investimet e mëdha të qeverisë, ne do të rikapim shumë shpejt veten dhe objektivat tona të zhvillimit do t'i mbajmë të pandryshuara edhe do të avancojmë me prodhimin bujqësor dhe blektoral. Edhe unë dua të shpreh kënaqësinë që shoh se si po ripërtrihen në shumë biznese të përmbytura dhe të shkatëruara. Pak ditë më parë, falë mbështetjes së qeverisë, por falë edhe një solidariteti shumë të madh brenda dhe jashtë vendit. Falë edhe shpirtit të sipërmarrës të gjithë atyre të cilët nuk mund të pranojnë që të ndërpritet aktiviteti tyre për shkak edhe të kësaj fatkesie që ndodhi. Dhe në këtë mënyrë unë jam i bindur që shumë shpejt do të dëmshpërblehen të gjithë ata për dëmet që pësuan dhe ekonomitë e kësaj zone do të rimarin veten shumë shpejt. Por njëkohësisht dua të theksoj rëndësinë e një politike të sigurimeve për investimet në bujqësi dhe për prodhimet bujqësore. Kjo është e domosdoshme, po të kemi parasysh edhe thënien aq të njohur që bujqësia është shtëpi pa çeti. Pra është e domosdoshme të ta shohim në një perspektivë më afatgjatë dhe më të sigurt për ballimin e këtyre rasteve, të këtyre dëmeve, të këtyre fatkeqësive. Dhe unë besoj se është momenti për të ndërtuar një politikë vizionare të sigurimeve, të investimeve në bujqësi dhe të prodhimeve bujqësore. Dua të përshëndes Ministrinë e Bujqësisë dhe qeverinë për punën që po bëjnë në këtë drejtim, për marrëveshjet që kanë arritur me bankat, me shoqatën e kursimeve, me fondacionin BESA, për të ristrukturuar kredite shumë prej sipërmarrësve të cilët u goditën nga përmbytja, apo dhe për të zgjidhur hap pas hapi shumë çështje konkrete, të cilat do t'i japin mundësi atyre për të patur kohën e dur për të realizuar frymarrjen që do t'i ripërtëri plotësisht aktivitetet e tyre. Në radhë të parë falenderoj Ministrin e Bujqësisë dhe në tërsi Ministrinë e Bujqësisë, që mua në momentin më të vështirë dhe më kritik, mu gjendën pranë. Është prapë shansë që qovë Zoti Panariti apo specialistit të tjerë të rinjë,
që e njohin mirë të paktën linjën në cilën u punoi, që ne japim kurajo qytetit më tutje. Pagina tonë nuk mund të mos. Mira tere. Uroj